mirë kthyer tashmë në studio, më është bashkuar juristi i njohur Jordan Daci. Përshëndetje, mirë erdhe zoti Daci. Në fakt që prej nëntorit të 2019-s, kryeministri Edi Rama bëri të qartë, madje paraqiti një draft paraprak të paketës së konsideruar si KÇK ose Anti-KÇK, Anti-KÇK, është referuar kryesisht prokurorit dhe gjyqtarëve. Në draftin e fundit të paktën nga sa është publikuar nga ministria Gjonaj, ka zgjerim të gamës së ndëshkueshmërisë, le të themi, përmes këtij ligji, por pyetja e parë që do doja të bëja ishte, a ka të drejtë Këshilli i Ministrave të miratojë një ligj i cili hyn në fuqi menjëherë, sepse sipas një neni të Kushtetutës ka disa rrethana të mirë përcaktuara se kur një qeveri mund ta bëjë një gjë të tillë. Atëherë, neni 101 që jep të drejtën qeverisë për të nxjerrë akte normative me fuqinë e ligjit, përcakton kriteret të cilat janë shtjelluar dhe një vendim të gjykatës kushtetuese, të cilat nuk kupton në radhë parë një gjendje emergjence e cila nuk mund të adresohet, në radhë të dytë kërkon patjetër nevojën nuk mund të përmbushet në asnjë mënyrë tjetër përveç se nëpërmjet një ndërhyrje urgjente, etj, mund të jetë për shembull ku vendi mund të jetë gjatë sezonit kur është në pushim, etj me radhë. Kjo është kriteret që përcakton neni 101 dhe ne nuk jemi në këto kritere, pra jo vetëm për të hyrë fuqi menjëherë, por nuk ka të drejtë të nxjerrë aktin, sepse nuk jemi në kushte kur mund të nxjerrë aktin. Përveç kësaj, neni 17 i Kushtetutës përcakton shprehimisht që kufizimi i të drejtave dhe lirive themelore të njeriut të përshkaktuara në Kushtetutë dhe rrjedhimisht edhe në Konvent bëhet vetëm me ligj. Pra është jashtë domenit të qeverisë, nuk ka të drejtë fare qeveria që të miratojë akte të cilat kufizojnë të drejtat dhe lirit themelore të njeriut. Dhe drafti që u prezantua fillimisht, një draft tjetër që qarkullon prej ditës djeshme, deklaratave që bëri ministri atje, ka një mospërputhje totale, sepse ajo çfarë deklaroi ministria nuk reflekton të ky drafti që qarkulloi dje, dhe të drafti fillestar, sigurisht ishte një maskarallik juridik, ishte një poshtërsi që e pa imagjinueshme. Ishte i fokusuar te drejtat e policisë më tepër se sa ai kthente nga një shtet ligjore, kthente një shtet policor dhe praktikisht do e kishte zili edhe fusheja, kush e kujton histori, por praktikisht ai në mënyrë të shprehur dhe të nënkuptuar Kushtetutën e Shqipërisë dhe Konventën i merrte dhe i hidhte në kosh perave, praktikisht. Pra ne sot, edhe pse kemi një akt i cili ka hyrë në fuqi, ne nuk e dim se kush është ky akt. Ky është tjetër një mungesë totalisht serioziteti, por edhe një problematikë e rëndë dhe shkeljes së rregullave, sepse ti nuk mund të thuash zbatoj një ligj apo një akt normativ si në rastin konkret i cili nuk është botuar akoma, ndërkohë që pas ka hyrë në fuqi menjëherë. Ka hyrë që sot, po. Elementi tjetër shumë i rëndësishëm është që ata kanë përcaktuar që ky ka fuqi deri në fund të këtij viti. Praktikisht, të paktën kështu ishte drafti i djeshëm, jo drafti më përpashëm. Drafti i djeshëm që çarkulloi. Na shpjego pak të lutem çfarë do të thotë. Pra që ky akt do të ketë fuqi deri një vjeçare, asnjë vjeçare, tamam 11 mujore. Praktikisht aktet normative, edhe nëse do të nxirreshin në mënyrën e duhur, që nuk është rasti i këtij, sepse këtu s'kemi fare të drejtë, qeveria s'ka fare të drejtë të nxjerrë. Praktikisht ç'a bën? Duhet që brenda 45 ditëve ta miratoj kuvendi. Dhe sot ne kemi kuvendin gjendje të punën, nëse qeveria me të vërtetë donte të arrinte diçka, mund t'i drejtojë kuvendit, bënte ndryshimin e ligjeve përkatëse dhe gjithçka të ishte e pranueshme, pasi patjetër të nënshtrohej edhe një diskutimi të gjerë publik, sepse ky ligj, të paktën ky akt normativ, të paktën në draftin që shohim të djeshmit, praktikisht ky cënon ligjet e reformës. Ligjet e reformës të cilat nuk janë vetëm ligjet kryesore, por janë ligjet kaluara edhe me konsensus 100% të politikës tonë. Dhe praktikisht çfarë bën? Midis të tjera, të paktën varianti i djeshëm, sepse ne nuk kemi sot një draft zyrtar të publikuar nga qeveria, kemi vetëm fjalët e ministrave dhe gjithë atë zhurmën e krijuar me atë KÇK-n e famshme, po drafti ç'a bënte? Drafti të paktën i djeshëm ja heq kompetencat Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë për hetimin dhe ja jep Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Kjo e cila bie ndesh totalisht me Kushtetutën e Shqipërisë dhe me gjithë ligjet e reformës. Atëherë, merren të drejtat e ligjvënësve, që është parlamenti në këtë rast, shmanget gjyqësori. Shmanget gjyqësori, kufizohen të drejtat e lirit themelore të njeriut, jo me ligj si përcakton. Dhe përveç se me ligj ka kriter tjetër, vetëm për një qëllim dhe interes ligjshëm dhe vetëm nëse ky kufizim është vetëm një mënyrë për të realizuar qëllimin legjitim publik të përgjithshëm, që në rastin konkret dhe gjithmonë nuk mund të tejkaloj caqet e përcaktuar nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njerëzit dhe Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit në praktikën e saj. Pra, në tërësinë të gjitha elementet e tij, ky akt është
totalisht në kundërshtim të hapur me Kushtetutën dhe me një seri ligjesh të tjera të miratuara me shumicë të cilësuara, si me kodin e procedurës penale, ashtu dhe me disa ligje që ne i kemi shumë të avancuara, madje standardi që ne kemi përsa i përket pastrimit parave, goditjes para ndalimit krimit organizuar, masave kundër financimit të terrorizmit e tjerë, janë pothuajse kanë kaluar vijën e kuqe të asaj që njihen garancitë dhe drejtat e lirit themelore të njerëzit në dallim nga standardet mbyzetëruese në Europë, ku ka një qasje tjetër. Një nga pikat që më bëri përshtypje në fjalën e zonjës Gjonaj ishte që ne do të merremi, thoshte, kryesisht edhe me pasuritë, me hetimin, me gjitha përmes kësaj pakete policia gjithmonë, të atyre njerëzve që kanë arritur të shpëtojnë drejtësisë. Domethënë, përfshirë këtu ata njerëz që kanë një vendim gjykate, e cila mund të ketë kufizuar pjesërisht për një vepër të caktuar penale, por që tani janë të lirë ose që kanë një vendim gjykate që i ka shpallur të pafajshëm. Të paktën kjo u kuptua. Ne dim që kur ka një vendim gjykate, ai nuk diskutohet më. Tani, sinqerisht, kur kemi diskutimet kësaj natyre mbi këtë lloj draftësh, normalisht një jurist me dignitet do refuzonte të diskutonte sepse është një ofendim në kuptimin të diskutosh sa gjëra që janë të padiskutueshme. Praktikisht, ky projekt akt, në fakt që është akt tashmë, akt normativ, dhe një seri ligjesh të tjera, kanë përmbysur parimet themelore të shtetit të së drejtës dhe një shtetit demokratik të cilin ne pretendojmë ta kemi. E kemi vetëm formalisht në letra, fakt prej dje nuk e kemi më as në letër, sepse prej dje, letra që është Kushtetuta kryesore dhe tjerat praktikisht u mbivendosën dhe u anashkaluan totalisht me një vendim qeverie dhe për mua nuk ka më shpërdorim të madh detyrës nga antarët e Këshillit Ministrave se sa të miratosh një akt i cili zhbën garancitë themelore të drejtave të njeriut. Dhe për mua, po të kishte prokurori tamam në vendin tonë, gjithë Këshilli i Ministrave do duhet merren në përgjegjësi penale te i pari dhe i fundit, sepse e drejta për të votuar akte normative nuk mundet kurse si t'i shkoj mendja, jo mo ta realizoj siç e bën dje, që me një vendim qeverie ne Kushtetutën e hedhim plera. M'fal, ka më atentat madh kushtetues se sa Kushtetutën ta grisësh praktikisht? Ky është. Dhe këtu jemi përpara një situate ku mendoj që edhe ndryshimet që ishin pasqyruar te drafti i djeshëm, se drafti i djeshëm që qarkulloi, nuk e dim sa e vërtet, 90% e atij të parit pothuajse nuk është tek ky i dyti më. Kështu që praktikisht ne po flasim gjithmonë me idenë në asaj çfarë kemi dëgjuar nga ata dhe çfarë u prezantua fillimisht, në të gjitha rrethanat që ne kemi në rastin konkret, mendoj që edhe nëse nuk do të jetë përmbajtja e njëjtë me ato të mëparshmin, synon që t'jap policisë disa mekanizma të cilat padyshim që do përdoren dhe do abuzohet me to, qoftë edhe për arsye politike dhe aq më pak kur ne jemi në një klim politike e cila synon, më thënë, njëra palë kërkon zgjedhje sa më shpejt, pala tjetër nuk don zgjedhje, po gjithsesi zgjedhjet do ndodhin sot apo nesër, dhe ky mekanizëm, qoftë se do mbivendoset edhe me periudhën zgjedhore apo në periudhën përpara zgjedhjeve, praktikisht do jetë një mekanizëm perfekt për të abuzuar dhe për të shërbyer mazhoratës aktuale. Edhe ky shkon në funksion deformimit të votës, po thoni. Po patjetër do prek, se pastaj policia do ketë mekanizma pafund presione. Përpara se të flasim për policinë, është një paket e cila i është adresuar, të paktën e artikuluar qartazi nga kryeministri Edi Rama, gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, të cilët sipas tij, përpara se të kalojnë në vetting, po përpiqen të marrin apo të zhvasin çfarë të mundën dhe pastaj të bëjnë atë dorëheqjen përpara se të kalojnë në procesin e vettingut. Por nga ana tjetër, ky lloj akti normativ ose ligji i miratuar nga qeveria ditën e djeshme, si qëndron në raport me reformën në drejtësi, procesin e vettingut vetvete që do duhet të ishte filtri më i mirë për sistemin e drejtësisë. Tashmë edhe ai filtr është për te çdo lloj themi standardi evropian. Okej, pavarësisht se si është ai, si qëndron kjo paketë përballë. Atë paketa e djeshme, sepse ne gjithmonë po flasim në hamendësim se kemi paketën origjinale që kanë firmosur dje dhe miratuar. Paketa e djeshme praktikisht i harronte gjyqtarët dhe prokurorët, edhe zyrtarët, dhe merri vetëm me pjesën e inspektimit e cilën i kalonte nga Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, nga inspektori i kalonte tek KLP-ja dhe tek KLGJ-ja. Dhe praktikisht kjo, sigurisht që bjen ndesh me ligjet e reformës dhe me vetë Kushtetutën e Shqipërisë, por duhet kemi parasysh këtë që edhe morali që u përdor fillimisht për nxjerrjen e këtij akti, zhbohet totalisht dje, sepse duke përjashtuar nga hetimit, themi, zyrtarët e lartë, konkretisht zyrtarët e lartë po flasim kryesisht është administrata publike, ajo më e rëndësishme. Dhe kjo tregon dhe
dhe një munges totalisht njohurish dhe profesionalizmi nga ato që janë përfshirë në hartim. Sepse, nëse duan të adresojnë çështjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve, ja unë zgjidhem tani për 2 sekonda ta zgjidhim, po zgjidhim ligjore. Është shumë e thjeshtë, Nëse ne kemi sot që abuzohet derisa t'i afrohet data e vettingut dhe ato japin ndërheqje, është shumë e thjeshtë. Ndryshe ligjin për vlerësimin kalimtar të prokurorëve dhe gjyqtarëve, vendosni afat 3 për ndërheqje dhe thua pas këtij momenti s'ka më ndërheqje, mirupafshim, dhe ato që do japin ndërheqjen. Që do duhet ishte bërë normalisht. Po pra, nëse ne duam të sillemi si shteti së drejtës dhe duam të jemi serioz, ka 100 mekanizma, po këta ose nuk i din, ose nuk duan t'i din. Po kam përshtypjen që shpesh herë dhe nuk i din, sepse me të vërtet njerëzit që përfshihen në hartimin e këtyre janë shumica janë kamikaz politik dhe jo profesionistë. Çfarë thotë Tilda Gjonaj, pak në konferencën e ditës së parë. Objekt sot janë të gjithë personat e akuzuar për krime të rënda, për përfshirje në krim të organizuar dhe terrorizëm, por që nuk janë dënuar për shkak të korrupsionit të sistemit të drejtësisë. Të gjithë këta individ, qofshin të dënuar apo të akuzuar, do duhet të provojnë se banesat, bizneset, tokat, llogaritë bankare, të gjitha, domethënë, burojnë nga puna dhe jo nga aktiviteti i palishëm dhe i pajustifikuar. Në momentin kur një person ka marrë vendimin e formës prerë të pafajësisë. Po pra se thotë të dënuar ose të pa dënuar. Policia do ta bëjë sipas tyre. Po pra, po kush do ta bëjë? Por ky është përdorimi i hapur i detyrës, sepse nuk mundesh kurrë që një person që ka marrë vendim përfundimtar apo të formës prerë me pafajësi nuk ka më asnjë lloj autoriteti shtetor që të mund, se nëse ne vëmë dyshim këtë parim, që është parimi gjës gjykuar, që është parimi bazë i një shteti normal, pastaj këtu më nuk flitet më as për shtet juridik, as për gjykata dhe praktikisht gjykata të rrinë kot. Atëherë s'kemi çituar gjykatat më fare. Kështu që praktikisht kjo do jetë, jam i sigurt që gjithë veprimet që do bëhen nga policia do përfundojnë zero në gjykata dhe pastaj do kemi ose një qasje që këta mazhoranca nuk do njohë më gjykatat përsëri, do thotë ne s'duam me atë ditë, por që përsëri dëmi që do i bëhet sistemit tonë të drejtësisë dhe mbi gjitha shtetit së drejtës është një dëm i pariparueshëm, sepse fut në shoqërinë tonë dhe në institucionet tona një frym që ja kalon dhe frymës së Partisë Punës Shqipërisë, sepse në Partinë e Punës Shqipërisë, përtej ngarkesave politike, ligji ishte ligj dhe ishte i shet, nuk preki më, kurse këtu po cënohet Kushtetuta me ligjin. Pra këtu po zhbohet nocioni i shtetit, pra shteti po e ka humbur totalisht kuptimin e tij që ne kemi. Duket se jemi në fazën e krijimit të disa organizmave apo strukturave që po bën të shumta në numër, unë nuk e di se si do të funksionojnë, por brenda kësaj pakete, të paktën sikurse është në ditën e djeshme, do të krijohen një njësi hetimi në policinë e shtetit, në varësinë e drejtorisë së policisë, drejtorisë së përgjithshme, që do të ndahet në 2 drejtori, drejtoria e antiterrorit dhe drejtoria e krimit të organizuar. Do të flitet pasaj që ndërtese do të vendosen e tjerë, do të kenë 12 drejtori rajonale, në 12 drejtorit rajonale të policisë, dhe kjo njësi, që do të përbëhet nga 2 drejtori dhe do ketë këtë shpërndarje degësh, do të hetojë çdo krim të parashikuar në kodin penal, nga vjedhja me armë tek drogat e grupi strukturuar kriminal. Tani më fal, në rast se do të jetë kjo drejtoria që do të hetojë këto, për çfarë duhet prokuroria? Prokuroria nuk duhet, po mbi të gjitha byroja kombëtare hetimit që ne po e presim mezi po e presim krimin e saj, praktikisht dublohet e gjitha, pra një farë mënyre, këto mekanizmat tentojnë t'ia vjedhin punën. Çfarë do struktura paralele ose struktura paralele që e para do ketë përplasje, e dyta do i vidhet puna dhe do prishet hetimi. E treta mund të ndodhë që praktikisht do të kufizojnë, pra duke prishur çështjen, sepse duke shku policia edhe duke mos lënë byronë kombëtare të hetimit bëjë hetimin siç duhet me procedurë, praktikisht do prishet hetimi dhe do përfundoj çështjet do përfundojnë asgjë në rezultate. Ajo që kemi të paqartë është që në këtë njësi dhe në këto drejtori, cila do të jetë përbërja? Çfarë profili do të kenë? Do jenë oficer policie? Do jenë prokuror? Do jenë jurist? Çfarë do jenë? Atëherë bie të jenë hetues në një farë mënyrë. Janë as hetuesja, sepse hetuesin ne kemi oficerë e përgjithshëm gjyqësor, atributet e oficerit përgjithshëm gjyqësor janë përcaktuara me ligj. Ne kemi të bëjmë ku drejtori i përgjithshëm i policisë ka të drejtë vendos për sekuestrimin e pasurive etj etj. Më thënë, pra praktikisht nxjerrja jashtë loje gjykatën dhe kontrollin e gjykatës dhe të prokurorisë. Akses në kompani telefonike, akses në çdo institucion, kodi procedurës penale përcakton që është prokurori i cili bën vlerësimin e sekuestrës dhe më vonë, pastaj palët mund ta ankimojnë gjykatë dhe është gjykata që vlerëson përfundimisht sekuestrat e çdo gjëje, qoftë provave, qoftë të pasurive. Praktikisht, mekanizmat që kanë bëjmë me qasjen e databezet elektronike, shoqëritë telefonike e më radh, pikërisht këto janë mekanizmat që këto do jenë mekanizmat që do përdoren për të abuzuar në funksion pushtetit politik.
jam i sigurt. Ka Dhe për të goditur individ të ndonjë caktuar. shembull në Europë apo edhe më gjerë të funksionimit Beso, në këtë mënyrë të paktën për marrjen e informacionit? Se deri tani policia vetëm me urdhër prokurorie mund të marrë Shteti zona më diktatorial bankare. në botë nuk ta pranon këtë gjë. Më diktatorial në botë. Në asnjë vend të botës që është antar i EKB-s, nuk mundet kurrësi që policia të marrë atributet e gjyqësarit. Kjo është gjëja më e padiskutueshme. Dhe praktikisht kjo që ne bëjmë është pjesë e asaj gjithë shfaqjes më të shëmtuar të degradimit të shtetit dhe të institucioneve në mënyrën më të skandaloze të mundshme. Komiteti i Helsinkit ka dalë kundër miratimit. Jo vetëm Komiteti i Helsinkit janë pothuajse kemi njohur akoma me draftin. Paktën deri mbrëmjen e djeshme thoshin që nuk kemi njohur me draftin. Edhe po tek ligji 101 që ju më përmendët në fillim 101 i Kushtetutës, që më përmendët që në fillim të bisedës, një nga pikat kur mund të hyjë në fuqi më njëherë një VKM ose një akt normativ i qeverisë është ai i kushteve të emergjencës, por në konsultë në miratim të plot me partnerët ndërkombëtar. Partnerët ndërkombëtar nuk përfshin fare. Ndërkohë që ata thonë që nuk e njohim akoma. Ai arsyetim nuk është i saktë, është përdorur në mënyrë të nënkuptuar, por Kushtetuta është kushtetuta e një vendi sovran. Dhe nuk mund të parashikojë që ti marrë leje ambasadave, pavarësisht se në ambasadet i kemi partnerë, është çështje tjetër, disa, jo të gjitha. Çka do të thotë që absolutisht Kushtetuta nuk e ka këtë kriter. Kushtetuta ka kriterin e urgjencës dhe urgjencës do të thotë, e ka shpjeguar gjykata Kushtetutës, do të thotë urgjencë, do të jetë një çështje e cila në radh parë nuk është parashikuar më përpara, nuk ishte e mundur të parashikohej dhe nuk mund të adresohet në asnjë formë tjetër përveç se me një ndërhyrje të asaj natyre që në një farë mënyrë është bënë. Por nga ana tjetër këtë staleon Kushtetuta në 17, sepse kufizimi të drejtave dhe ligjeve themelore të njerëzit bëhet vetëm me ligj. Pra në 101 nuk gjen fare zbatim. Dhe gjithë ato që kanë përdorur këtë i bie që ose janë ignorantë më elementar në drejtën kushtetuese, por me mendimin tim nuk janë ignorantë, por janë thjesht kamikaz politik. Ndërkohë që ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka reaguar më herë, sepse gjendet në Berlin, në fakt nuk është në Shqipëri, por pas miratimit ka reaguar duke thënë që ne do të fillojmë më herë operacionet gjëra në gjithë territorin e vendit. Ligji i jep të drejtë policisë të ndërhyjë sot dhe jep detyrim të gjithë personave që të japin sqarime. Ajo është shumë vonë për mendimin tim, ai duhet shahar që mbrëm nga Gjermania me një vrap dhe duhet fillonte vetë mundësisht në krye të operacionit, si ushtarak që është si general që më vjen turp, domethënë, një general të bërë në këtë nivel, praktikisht me dignitetin e një generali, se ushtarakët në gjithë botën njihen për seriozitet dhe për zbatim të rregullave, megjithatë unë i uroj suksese në jetë dhe dalë sa më shpejt në terren dhe të rivendos ligjin, sepse vetëm ai është shpëtimtari i vendit tonë. Ndërkohë do doja të ndaleshim në një tjetër çështje dhe kjo lidhet me reformën në drejtësi. Ka një kërkesë me sa duket nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe ai prokurorisë të ketë ndërhyrje në ligj që lidhet drejt për së drejti me emërimet, me delegimet, le të themi, të prokurorëve, të gjyqtarëve, të jeni jam ndjeni që më përpara se diskutoj. Kjo miratimi i këtyre ndryshimeve që janë ligje të reformës në drejtësi që duhet ta theksojmë ka marrë vot të cilësuar në parlament, Ulsi Maja që është kreu i Komisionit të ligjeve e ka bërë të qartë që po, do i ndihmojmë, duhet të reagojmë për këtë dhe bashkë me të do miratohet dhe ai ndryshimi i ligjit që ka të bëjë me betimin e të zgjedhurve përpara presidentit të Republikës. Ligji vorp si mund ta quash. Të cilët nuk po e nominoj unë, nuk mund ta pagjoj unë, domethënë, po de facto pas kësaj duket se ligji. Atëherë qëndrojmë pak këtu te pjesa e parë. Ne kemi një situatë shumë të rëndë në gjyqësor sot si pasojë e largimit masiv me vetik, por edhe me dorëheqje njëkohësisht. Reforma sot u bën, kemi hyrë në vitin e 4 praktikisht, se në 2016 u bën ndryshimet kushtetuese. Kështu që praktikisht ne kemi prej 4 vitesh dhe jemi shumë mrapa në kuptimin e realizimit asaj që syllonte të realizohej. Nga ana tjetër kemi një problem shumë të rëndë me vendet vakante, vendet bosh që mbeten në gjykatat e apelit dhe në gjykatat e tjera. Nga ana tjetër kemi krimin e gjykatës posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe kemi mungesën tërësore të gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese e cila nuk funksionon siç duhet. Në këtë kuptim u kryo një problem për sa i përket delegimeve. Delegimet deri vonë i ka parashikuar ligji dhe nuk kupton që gjyqtarët të njëjtin nivel delegon nga një gjykatë në një gjykatë tjetër kur ka mungesa ose për shkak kur një gjyqtar përjashtohet për shkak të konfliktit interesave me radhë. Është vënë theksi tek afatet kohore, në fakt ka të bëjë vetëm me afatet kohore. Jo, nuk është afatet kohore, s'ka të bëjë fare. Afatet kohore janë një idiotësi që ata vetë nuk e dinë se si funksionon. Afatet kohore nuk e kufizon askush
KLGJ-n që ti miratojnë me në ditës gjitha transferimet që ti do, komandimet fani. Është çështje se kur do mu mbledh ti dhe kur sa kodon që ta gjykosh. Por sado që të mundohet mund të të veja fate, nëse ti s'do të mlidhesh, nuk mbledh dot me zor. Pra praktikisht bëhet kërkesa nga gjykata dhe gjykata shkon kërkesën KLGJ dhe KLGJ vendos për komandimet e përkohshme. Në rastin konkret lindi një problem me gjykatën e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pse? Sepse për të qenë gjyqtar në këtë gjykatë duhet që ti t'japish pëlqimin që ti jesh objekti i vëzhgimet e përgjimit e tjerë dhe të gjithë rreth familjar jot. Çka do të thotë kur dikush delegohet në këtë gjykatë, kthehet automatikisht në subjekt të kësaj gjëje. Por këto subjekte nuk japin pëlqimin. Çka do të thotë nuk mundet praktikisht që delegohet një gjyqtar në këtë gjykatë pa dhënë pëlqimin. Por nga ana tjetër edhe nëse e japin ata mund mos e japin familjarët. Dhe sado që këta ta ndryshojnë këtë kornizën ligjore, këtë moment procedurial as nuk e kanë menduar në fillim dhe as nuk e zgjidhin dot me këtë ndryshim, sepse ti nuk mund ta detyrosh dikë me zor të jetë subjekti një gjëje e cila është përjashtim nga rregulla dhe duhet pëlqimi i tij. Elementi tjetër është që këta përmbysen parimet themelore të së drejtës kur bën delegim KLGJ-ja, që për mua janë një tuf njerëzish pa aft ose që nuk duan ta bëjnë detyrën si s'duan, quan me komandim gjyqtar të apelit në gjykatën e lartë, që s'ka logjik sepse gjyqtari i gjykatës së lartë është tjetër gjë, është i zgjedhur, nuk ka delegim. Nga gjykata e shkallës parë delegohesh në apel, se përndryshe pastaj s'ka kuptim më karriera në gjyqësor dhe vetë logjika e funksionimit. Po edhe niveli profesional kam përshtypjen. Po edhe niveli profesional dhe shumë gjëra, po prezumohet që do duhet që të ketë shumë filtra, kontrolli etj. Ndërsa një gjyqtar pa asnjë lloj kontrolli, bum shkon direkt edhe në gjykatë lartë. Kam përshtypjen është ai kriteri viteve të Këto janë gjykata e lartë në momentin kur të gjykohej me këto trupe është një gjykatë jo e kryer me ligj e pavarur, siç përcakton Kushtetutës. Për mua janë vendime krejt pavlefshme kur ti vi radha dhe Strasburg herët avon do të na ndeshkojë për këto idiotësira që nuk kanë ndodhur edhe në kohën më të vështirë që ka kaluar Shqipëria në vitin 97. Nocioni i shtetit në vitin 97 dhe mënyra e konceptimit dhe funksionimit të institucioneve ishte i paprekur. U prekën vetëm institucionet fizikisht, por sot ne jemi në një gjendje më të keqe se viti 97 për sa i përket rënimit të pakthyeshëm gati të disa raste të institucioneve tona të shtetit në përgjithësi dhe vetë institucionet të drejtësisë. Dhe kjo gjendje alarmante bëhet akoma më e rëndë me këtë ndërhyrjet krejtësisht profane të këtyre deputetëve krejtësisht pa aft për të kuptuar rëndësinë e gjërave dhe të një morie të pa aftësie totale të gjithë ekzekutivit që bën propozime krejtësisht idiote, të palogjikshme, në kundërshtim me Kushtetutën, dhe që në fakt edhe ato qëllime, kur kanë rastin e qëllimit pozitiv, praktikisht prodhojnë efekte negative. Pse? Sepse një ligj të zakonshëm ti nuk mund ta ndryshosh me brenda natës. Jo më ligje kaq të rëndësishme ti ndryshosh pa asnjë lloj konsulte, pa bërë një studim, pa analizuar specialistët, po specialistë tamam, jo specialistë e partisë që dërgohen thjesht për me marrë para, se ne kishim ato ekspertet e lartë morën me 10 milion lek për të hartuar ligjet, dhe tani na dalin që gjithë ligjet na pas kanë probleme. Atëherë ta kthen lekët paktën këta që morën lekët, se morën me 100 milion lek ekspertet e lartë, përveç se tani janë turrë për të kapur pozicione drejtësi dhe praktikisht po i kapin. Pra ky është gjithë gjëja është një dramë e madhe që luhet me fatin e shtetit tonë, sepse dëmtimi gati i pariparueshëm i sistemit të drejtësisë, por edhe i institucioneve të shtetit do të ketë pasoja disa dekada për shtetin tonë. Edhe nëse ne do të fillonim të kthenim, të riparojmë gjërat. Gjëja që unë shoh tani edhe që është shumë urgjente. Unë mendoj që opozita, e cila duhet të dalë me një qasje të re për reformën drejtësi, me një propozim për të rishikuar disa gjëra të cilat ose nuk kanë funksionuar si duhet. Ajo jashtë parlamentare. Ajo jashtë parlamentare, ajo parlamentare, ajo nuk është opozitë. Shpoj pyet ata janë jashtë parlamentit. Ata janë jashtë parlamentit, por mendoj se shumë shpejt do jenë parlament, herët avon, kjo nuk varet nga mazhoranca, varet nga vullneti i njerëzve, por kryesori është që publiku duhet jetë shumë i ndërgjegjshëm për rëndësinë që ka përfshirja e qytetarëve në këto lloj iniciativash dhe të qëndruarit fort ndaj parimeve themelore të shtetit së drejtës. Duhet të kthehem edhe në fakt e kemi diskutuar edhe më herët atë që quajtet ligjvorpsi, që i heq të drejtën presidentit të Republikës të marrin nën betim të zgjedhurit e sistemit të drejtësisë. Çfarë i hiqet në fakt realisht presidentit? I hiqet presidentit të Republikës një e drejtë, na hiqet ne një filtr, se është një lloj filtri.
dhe ai, apo jo? Patjetër. Çfarë realisht? Në rast parë Shkelet Kushtetuta, se Kushtetuta e ka hapur, e ka në mënyrë të shprehur që betimi bëhet para presidentit të Republikës. Kështu që unë nuk imagjinoj dot se si një kuvend apo një mazhorancë propozon një gjë që e cila bie haptazi, s'ka nevojë të jesh jurist i Zotit, edhe një qytetar i zakonshëm sheh që bie ndesh. Elementi i parë. Elementi i dytë, hiqet një filtr, padyshim. Nuk po flasim për presidentin Ilir Meta, por flasim për presidentin e Republikës. Nëse do jetë një tjetër çrën si ka, aty është filtr realisht. Patjetër që është filtr. Sepse nëse çmendet një institucion tjetër, pikërisht ai kontrolli ndërsier dhe balancimi midis pushteteve realizohet midis të tjerë nëpërmjet mekanizmave të shufisht. Dhe kjo është gjë më elementare. Nga ana tjetër, në rastin konkret, duket qartazi që nuk bëhet për të zhbllokuar as situatën, nuk bëhet për shkak se ka abuzuar presidenti, por bëhet për të çuar në gjykatën e lartë një eksponent që do mazhoranca se s'bën. Dhe praktikisht kjo do të fuste në kolaps dhe në dilemë shumë të madhe pozitën kushtetuese të antares tjetër që u zgjodh. Dhe praktikisht ne do duhet të zgjidhim në mënyrë kushtetuese pastaj se kush është antarja Xhaferellari, që për mua është në mënyrë të rregull dhe po ushtron detyrën, apo Vërpsi e cila nuk u betua dhe nuk u zgjodh nga presidenti. Dhe në këtë pikpamje, ky veprim, përveç se ka qëllim negativ në vetvete dhe bie ndesh me interesin e përgjithshëm, praktikisht do hapje një debat të ri dhe ne po hapim debate për gjëra që bota i ka të padiskutueshme dhe ne i kishim deri djetë padiskutueshme. Kjo mazhorancë do njihet dhe do mbahet mend për përmbysjen e çdo gjëje të papërmbyshme që ne kemi patur dhe që nuk është përmbysur edhe në kohët më të vështira të vendit tonë. Dhe për zhbërjen e nocionit themeltar të shtetit. Faleminderit, zoti Daci. Faleminderit për bisedën, faleminderit që ishit në studio dhe për sqarimet, sigurisht. Faleminderit që me zotin Jordan Daci, juristi i njohur, ne do të ndalem në një hapësirë publicitare e do të kthehemi me lajmet bashkë.